Pas vendosjes së statujës së John Lennon në një prej lulishteve përballë hyrjes kryesore të portit të Durrësit, këtë ditë janë shtuar edhe dy statuje të tjera, ajo e Tina Turner dhe Mick Jagger, të dy legjendat të artit botëror. Vërtet statuja të tilla vendosen për të promovuar turizmin në qytetin tonë. Për bashkia e qytetit, duhet të mendoj se duhet të jepet më shumë rëndësi yjeve të artit shqiptar, të cilët ndër vite kanë dhënë shumë për vendin tonë. A mendoni se qyteti i Durrësit ka çdo gjë në rregull dhe vetëm këto dy skulptura mungonin? Ka prapë gjëra për të rregulluar, po. Deri diku, çfarë më thon? Ka prapë gjëra për të bërë. A mendoni që nuk duhet ishim vendosur këta artistë huaj, pasi ata janë artistë, po të jepë rëndësi artistëve shqiptarë dhe të vendoseshin si skulptura në qytetin tonë? Ne s'kemi vendosur njerëzit tanë, të vendosim të huajt. A mendoni që qyteti i Durrësit ka çdo gjë në rregull dhe vetëm këto dy skulptura mungonin për të vendosur këtu? Ka të mira, ka dhe mangësira shumë. A mendoni që duhet të jepë rëndësi artistëve shqiptar, pasi këto janë artistë huaj, për të vendosur si skulptura në qytetin tonë? Huaj duan, por përparësi duhet të kenë vendosit. Për ka për shemë, në të adhën të ko është ka Aleksandr Mësio, do tjetë e me një kërin gjojës, nuk e kënë bu. Ndërkohë që në shumë rrugicat të qytetit mangësit janë nga më të ndryshmet, rrugët kryesore të qytetit të Durrësit zbukurohen duke vendosur në to legjenda të artit botëror.